Exato, que só é todo dia, eu para em Rova, me sa fer të cilat do të na sillin edhe do të na determinojnë që tema të jenë të profileve të ndryshme dhe mua vjen shumë mirë për gjatë këtyre 3 orëve funda një kafe prej shtëpisë këtë e kam, meqense se kemi shikues nga gjitha trojet shqiptare, po ashtu edhe shqiptarët kudo në botë jetojnë, neve u sillim edhe profile të ndryshme dhe profesioneve të ndryshme të mysafirëve. Ai vjen për herë të parë në një kafe prej shtëpisë. Prezent për herë të parë, se ftesë është e dyta në fakt që ja kemi bu për çin këtu, ndërsa sigurisht jemi edhe në këtë periudhën e kampionatit botëror. Nuk do të flasim shumë për kampionatin sepse e di që keni mundësi ta shihni edhe te kolegët e tjerë me mendimet edhe analizat e ti, por më shumë për jetën e ti, edhe rrugtimin e ti të suksesshëm që ndoshta i erdhe një fund jo i mirë në kuptimin e lëndimit që ka pasur dhe që e detyroi në fakt ta ndërpres karrierën, por edhe pse për shumë gjatë këtyre viteve ai ka rrugtuar edhe emocionet, sfidat nëpër të cilat ka kaluar do t'i ndoaj me neve. Liridon Leti, faleminderit që je këtu. Faleminderit për ftesën. E, ju lutem, cilën të parën a dytën? Dytën të parën është gavimi tonë, kështu që kërkoj folje. Jo. E kemi diskutuar edhe më herët, kështu që kërkoj folje për ftesën e parë që s'kam shumë të marr, por dytën nuk kam shumë të marr. Asa se pak shako, po më qen se e diele un kom shef edhe shikues me i relaksu, edhe pse ka qenë një emision shumë i lezetshëm, ke mungu, ke hub shumë një lojë interesante, po në sezonin e ardhshëm do ta bëjmë një ripërsëritje edhe pse jo ti jesh aty. Liridon, ndryshe në këtë muaj, unëve që thash, e dim që edhe shikuesit besoj kam pas mundësi të shohin, po më duket që këtë muaj më shumë fokusi edhe angazhimi jëtë është nga ana e kampionatit, po në anën tjetër ka shumë prej publikut të gjerë, të cilët nuk mirën me sport edhe nuk din shumë se çka tjetër është i angazhum Liridoni, kështu që po shfrytëzojmë rastin mirë të tregu tash, çka je tu bo. Mandej kthehemi në vitet përpara. Unë për momentin jam duke dhënë edhe mësim në shkollën Pavarësia, është një lëndë zgjedhore sporti dhe shëndeti. Është lëndë që thuj se të njëtën e kam, jam, si me thonë, jam pjekë me këtë lëndë, kështu që me shumë qefë dhe shumë dëshirë e bëj, për ndryshe jam edhe trener të flamurtar, jam dims trener të ekipa e parë, kurse jam trener të juniorat kryesor. Jam edhe analist i sportit në për emisione, kështu që kjo është profesioni, jam këtu në gjona që i bëjone, pra 80% e punës të thuisë e sport. Sa e përmbushën, ose sa të mërmbush kjo pjesa, sa ta zëvëndësën atë praktiken, kjo pjesa e ligjërimit për nëzonsat, për kuadrët e reja që nështë anë një tardë me mundim e mi po edhe emrat sukseshme, duke një këmi rrugë sukseshme. Shiko, Blerona, prevoja që kam pasë gjatë gjithë jetës të bënë edhe matë pjekon, sepse ti librat mundësh me i pasë, dhe mundësh me mësungë e kry me marë një fakultet, por prevojen që e bënë gjatë rrugës, është vërtet fakultet në veti, kështu që më kanë ndihmuar shumë kjo pjesë, por që edhe pjesa fakultetit që ne kom kryer në Universitetin e Prishtinës, më ka bërë që një ditë me menu për punën e sportit ose të arsimit me dhonë këtë profesion. Kështu që më kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë edhe thashë njerë që e bëjmë shumë qenë. Je i kënaqur me gjenratat e reja, sa mundemi me thonë që jënë premtuse, ti tash prej dorës parë, informata mam direkte që ti ishe ata duke i rritë edhe duke u formësu. Ka jashtë zakonisht talenta, ka të interesun për sport, ka që e dojnë mirë, po nuk është e mjaftushme vetëm e dashtë. Sporti është, më i me thonë lirë që është deti, dojnë shumë përkushtim është si ushtria, si kur jenë ushtri që jenë do regla, jenë do gjona që nuk lejonë sport me i thy. Po ajo që e bëni sportisë dveçantë është që duhet punej shumë, duhet përbollet me shumë sfida, me shumë pengjesa gjatë rrugës edhe duhet gjithmonë të menoj për gjona pozitive. Tjetra është që e shofë që shumë fmi ose tri meren me sport, po një kësisht menime jam është që meren shumë edhe me gjona tjera, si me thonë telefoni dhe gjona që këto në sport është vërtet, si me thonë, problem për një sportist që ose fokusin e ka dikun tjetër dhe menon që sportin vetëm e pas hobi. E mirë është me pas hobi, por në qofë se ki talent edhe shef edhe mundësi tash janë ma ndryshë, atëherë mundet me bëha lirisht edhe një sportist ose një sportist pra një futbolist kulminant. Kështu që janë mundësi të janë gjitha kushtet. Ama veç me fokus një shimë përsin të eksportin? Tashi edhe shkollën nuk duhet me lanë, apo këptam, por që duhet sportit duhet përkushtim jashtë zakonisht i malë. Okej, ti në këtë rrugën tonë dhe sportive, qysh krejtë fëmi, ka qene e imponume, trashëgume,
apo thjesht talenti i familjes? E, këtë du më ndohet pak se është një pytje që s'ma ka bojë gjithë kush. Faleminderit për këtë pytje. Nuk ma ka lua futbolin as boba as babgjësh. E kam niz vet, edhe me thënë drejt nuk kam pos për kroje, e thëmë për herët, por s'kam pos për kroje as për i babës, për shkak si se ka dosht futbolin, se kam menu diçka tjetër. Por në ato pun që i ka posë, unë i kam dimu. Momenti që ka orë puna për të sporti, që kam posë, i kam lënë dhe kam shku në sport. Edhe më ka thonë që, okej, nuk të nalin, nështë më ka nalin, po e di që s'ki me mujtë me bëni i gjo. Kështu që s'jam nalë asë një herë, edhe në asë një moment nuk... Shumë e fështirë për ty si fëmijë, si të mos në atë ku, një farë forme se fëmiju kër e ka idealizon një diçka, edhe prindi, si prindi në shumë si model, edhe kur të thotë kështu është një farë demoralizimi, dhe që është tejhën pak ondrat, edhe sa ka qenë e fështirë për ty, apet me e gjithë forcen edhe me vazhdo në marë? Nuk e kam menu asë njerë që kam e posë probleme, edhe pse ma ka thonë ashtë i këto, por gjithë mund kam thonë që kam u bo një futbolist, kam e kondi kushi, edhe për këtë pjesë në shtjë e di që vetëm më thejke shko, por nuk du probleme, nuk du gjonat kështë jam e mësil në shpi. Edhe prandaj nuk jam nolë asë njëherë, ka qenë ku e pështirë, që që thaj edhe ti, sepse tash janë kushtet ndryshë. Në ljollin tem, tash e qoj me gjitha kushtet me lu futbol. Për para kam u thunë është ti me ka 20 minuta me autobus për me orë në Prishtinë, sepse unë kam jetu në Bareli për para, edhe ka qenë vështërsi për me orë me stërvit në Prishtinë. Por ajo gjotë gjithmonë më ka pikë, sepse kam ditë për që përshkoj. Edhe futboli, këtu është e mira futboli, se nga njerë, kur i kje edhe kushtet e mira, dhe nuk është që si kam posë në atë kopë, ndryshe ka qenë. Kur i kje kushtet e mira, është pak edhe problemu posë për disë, se thotë, djali jam mund të me thamë për shemull, ore, i kam gjitha tash, për që am duhet në sportit, se me shku me u lodha, për duhet atë. Po, unë e kam posë një qëllim, edhe këto se kam nolë asë njerë, shu që edhe kur kam fillu me luë, me shku pastaj në Shqipëri, edhe kështu prapë që më ka për cilë prindi, prapë që më ka për kro, pse ka posë punën e vetë, nuk e ka posë atë... Ku e ke gjetë atë mbështetjen, atë pak për krohjen, ka qenë prej dikuj në familjen, në miku, apo... Zakonisht, nona e më ka për kro shumë, unë faktikisht i këm 38 vjetë, e i thëmë mamë, halja i thëmë momi, e më kështu që momi më ka për kro shumë, gjithë mund më ka shty, më ka dhonë pare, më ka ndimu, sepse deri një moshë, për shumë, dhe i punë moshën 6-7 veqare, më ka mojtë familja, kështu që gjithë mund, kona e që më ka thonë ecë, shko, graje, dhe... Zami, respekt për zonjen. Po, ajo ka qenë, si me thonë, me më shty. Po jo, diçka të familjes që kanë lu futbolë dhe edhe pse migjën e kam posë pak futbolër, po jo, nështë migjë jam ka përkro. Por, është migjë, ojë, si me thonë, edhe nuk kam ujtë me ndërhyrë ndo gjona, mirë po për ashtë mundësi se ojë ka posë me orë dikon me mu, sepse kur kam shku në Shqipëri, është do është dikush tjetë me mu, një menager, një ndikush, ka qenë ajë që ka orë me mu, nuk ka pritu edhe këtu ka qenë një ndimese e modhe sot e pak për mu. Po në onën tjetër, në është ti prej 500 lojve që e kam posë, në karierë, 5 lojë boba e më ka orë mi po. Edhe më tutje, dhe me thonë, kjo ka vazhdu edhe në kohën kur ti ke arrit ati me a dëshmu që je lojtari mirë. Po, me a dëshmu edhe me i silë mjetë e financiare, prap aja ka posë ato dë vetën, që okej, në është ti është ma mirë, edhim pse u menej, se ti është që se kini përkroj edhe i gro vetë. Sepse në futbol është shumë keqë kur njerës të abojnë rafsh, të thënë që pëllur mirë, bravo, je ma i mirë, kjo është shumë e keqë në futbol, e unë se kam posta. Gjithë mund, kur kam lujt një loj mirë, i kam thonë babë kështëm, a ke bo nomin, apo këpëtën nomin, ke bo për veti, edhe mund ka shty pak ma shumë. Kështu që kjo është dhe një farë, une me dollës, me nejone që më ka shty me dhonë matë mirë në fush. Por jam i bindur se të dy janë shumë krenore. Po, nuk diskutohet, por faktikisht nga hera i boba jam i shift e ndeshit edhe në televizor edhe më thyrtëm, që shpe djole jam po lunë ashtë fort, ashtë ashpër, se unë jam njifë si lejtor që nuk kam falë në fush, dhe më kam lu shumë ashpër. Sa koma është ty pejteje? Jo, jo, nuk kam thykon, po kam lu, nuk kam hapë rrugë, si thojnë futbol, kam lu shumë ashpër, edhe, po ja besha ba, për mobe se smerve është futbol, se kështu shkon në futbol, nuk, pos luve fort, pos luve, pos edhe maksimumin është problem. Liridon, ta bo një pytje, kjo loja e ashpër në fush, a përfundon veç aty në fush, apo është loja e ashpër që luhet edhe jashtë ati stadiumi, në kuptimin, bësaj të përgjithshëm, nëse po më kuptan, e ashpër në brenda vija u të borë dhe. Ekipit, brenda funksionalizimit të ekipit, menagjimit, e mandeje dhe aspiratave të një lojtari për kalimin edhe gjithmonë kërkimin e një ofertë të më të mirë për i klubeve. Sepse fundja,
një mini pun kaq shumë vjeçore, dën edhe një përfitim ose një përkrohje edhe financiare. Tashi, unë mendoj që kjo puna e lojës tash ose lojës të fortë në fush është për shkak se secili futbollist e ka egon e vet. Kështu që dën me dal fitimtar, unë më holl me lut, unë kam qenë për shembull me fitu. Edhe kur je në fush, nuk ke shok, domthonë për mendimin tim ke shok në aspektin sportiv, por nuk të intereson ajo se mas ndeshjes, nuk ka pardon, nuk ka pardon definitivisht. Në fush që mua më ka ndodhur që kam pas shokun më të mirë edhe në fush jam sill shumë keq me to, mënyrën që un kam dashur me fitu, edhe mas ndeshjes më ka thonë pa jeti çaj që na rrim që ditën bash dashka. Edhe domthonë njerëz do më njohin ndryshe në fush, po jashtë fushës kam qenë vërtet ma shumë i shoqërueshëm, shumë miq me shumicën, kështu që nuk e di që ka ndodhur një rast që kam bo në fush probleme me dikën ose kam luaj ashpër ose jam kacafyt, edhe ka ndodhur masanej. Nuk ka ndodhur asnjëherë, për shkak se sporti e ka ato për ato edhe masanej merren gjitha gjonat në mënyrë sportive, kështu që kjo punë nganjëherë nëse lun ashpër, nëse lun fort, nëse lun ti ekipës tonë mundesh me i pëlqy, po dikujt na kundërshtarit ose njerëzve që kanë ekipën kundërshtare kryesisht klubeve të tjera nuk i pëlqen se thonë që çen kalitarën thonë za shumë agresiv, shumë pes që thonë, a kupton? Edhe në moment që ti e përfundon kontratën me çat ekip që ki, është problem pak me pas një ofertë për atë ekipit tjetër që ti kundra tyve ke luajt shumë ashpër. Por ata janë njerëz që e vlerësojnë ato. Edhe nuk hezitojnë prap, edhe pse kam luk, për shembull, fort kundra dikujna, gjithmonë kanë thonë, e vetmi arsye që të kemi ftuar me 100 pjesë klubit tonë është që ti ke luk fort kundra neve kështu. Me luajt pa ashpër sa ke luajt kundra neve. Andaj do na vetëm ekip. Cilat i konsideron vitet më të arta të karrierës tënde? Shkëlqimin tënd si futbollist. O, e kam thonë edhe një emision tjetër, pa dyshim që vitet më të mira edhe kulmi i karrierës time ka qenë te klubi futbolistik Drita, për 3 vite me radhë, jam shpallë 2 herë kampion i Kosovës, kemi fitu kupën e Kosovës, super kupën me Sadionu, kështu që kemi marrë pjesë në Champions League, kemi kalu raundën në Champions League, kjo ka qenë, si me thonë, kulmi i karrierës tam, mirë po klubet si ma të mëdha kanë qenë që kam lujt edhe në Suedi, kam lujt edhe në Shqipëri për 6 vite me radhë. Por ajo si individualisht, ose edhe klubi si klub që ka arritë qëllimet ma të mëdha është besoj Drita edhe vërtet jo që e thëmë, po jam krenar në për çdo emision, në për çdo ku të shkoj me atë klub që kam kalu, me eksperiencen që kam kalu, me ata njerëz që kanë rrethu klubin, me tifozat që kam kalu jashtëzakonisht 3 vite të shkëlqyeshme të karrierës time. Ndërsa eksperienca jashtë Kosovës, Shqipëria dhe Suedia, cilat kanë qenë dy prej karakteristikave që i ke vrejt për herë të parë, si ndryshime, dalime në aspektin e funksionimit të Kosovës? Shqipëri, Suedi është dalimi madh, definitivisht është dalimi madh, për shkak se në Shqipëri luhet futbolli, por luhet pak me stres. Dhe mund gjithmonë duhet ta kesh një objektiv. Në futboll gjithmonë duhet ta kesh një objektiv. Por edhe nëse s'arritet, në Shqipëri është pak problem. Ka qenë problem kohën kur kam luajtur për shkak se dojshin vetëm rezultate. Edhe futbolli luhet në Shqipëri pak me stres e thashë dhe marret. Por Suedi është diçka tjetër. Suedi sportin e morin me qef. Është si me thonë... Rekreacion, Rekreacion, po edhe nuk e morin në atë njërin që duhet me patjetër më shpall kampion, duhet si popull, janë si popull vërtet shumë i ftoft, shumë popull mikpritës. Liridan, sa e ke pas problem ambientimin në Suedi, goxha vite the që ke kalu atje, edhe është problem duke marrë parasysh që e thamë, është edhe një vend që e ka edhe një popullsi tjetër, mentalitet pak ma, që shia me na kështu krejt gjak nëzit, me shku krejt ftoft. Jam ambientu shpejt, por problemi kryesor ka qenë, kur kam shku, se ka qenë janari, ka qenë shumë ftof, minus 25 gradë, edhe nuk isha mësu, sepse në Shqipëri isha mësu që asë njëherë s'kësha po borë me sy në Shqipëri. Tam. Kështu që pas 6 video të kalume në Shqipëri, shkova një kampionat shumë matë fort, fizikisht, teknikisht, në gjitha aspektet, por ajo që më ka bo për shtypje në fillim, ka qenë ma problem, ka qenë se shumë ftof. Minus 25 gradë kemi stërvite dhe më shdokë si ku një botë tjetër. Por që kushtet që kam pas klubi, kanë qenë vërtet mira dhe jam di shumë krenar për në atë moment ose si me thëmë për atë kontratën që kam marrë. Ka qenë edhe një gabim nga una ime për shkak se klubi më ka ofru 5 vite kontratë, unë nuk kam pranu.
Unë kam ofë... Po në isha mësu në Shqipëri gjithë dhe vetë. Si me thamë me ndru, klub me morë pare. Edhe ajo më ka bo që në Suedi mësë me pranu një ofertë 5 vjeqare, sepse me ndojshë a me shku nga Suedia dikun tjetër, në Holland, në Gjermani, kështu menagjerat më të ishin, edhe më të ishin sa ma pak me nënshkru. Pastaj klubi nga 5, 3 vjetë më ka bo kontratën. Prapë s'kam pranu. Kam thonë një vit ose dy. Edhe jenë klubet e mdoja që nuk kam projekt një vit ose dy. Më kam thonë jo, nuk bot, 3 ose 5. Edhe tu menu, tu analizu, kam rënë dakor që me firmuos 3 vjetë. Por ka qenë një gabimi imi, se është dosh me bo 5 vjetë edhe pastaj ma ndryshe funkcionojnë gjonat, sepse tash e di. Tash për djallin të jam për shemë, unë e di se si veproj, për shkak se momentin që e ke kontratën 5 vjetë, edhe të kërkën dikush t'i prap e ki vlerën e nartë. Se të më thonë, ko diçka në ty që t'i ki atë kontratë. Edhe klubet e mdoja nuk e kanë problem, edhe një dëmsh problem 500 euro, 1 milion, 300 euro. Edhe gjithmonë e kanë posat problemin që s'pe nëshkruj gjatë, përshkak se s'pagun këndërshtari ose ekipa tjetër për dëmsh problemin. Për në fakt del tjetë e kontrat, a? Edhe këto kanë do dhe Shqipëri. Nuk e mujtë në Shqipëri me posë 2 vjetë kontratën, me shku dikun tjetër, se s'ka pagu klubit dhe në shpërblim. Edhe prandaj Shqipëri ka qenë atë ku që gjdo vetë klubit i ka ndru ka 20 futbolista. Një sistem jashtëzakonisht i keq në futbol, sepse në futbol duhet kesh një projekt afat gjatë edhe t'ja lajsh punën trenerit, futbolista dhe në fund merën ato rezultatet për projektin që është. Këtu ka qenë një gabim, por që gjithë mund njerëzit gabojnë, ku punojnë gabojnë edhe për ato 3 vite sa kam kalu në Suedi, besoj që kam kalu shumë mirë, kam posë disa probleme atje me lëndime, jam operu, kam posë disa probleme për shkak, gjitha probleme kanë orë për shkak të temperatura, kanë qenë ftoft me ambiente, ka qenë shumë i ftoft, edhe gjithë mund ato lëndime të kam posë pikrish nga temperaturët e ftofta. Por, mas 6 muje e prasit tash, e kam orë grunë, edhe ka qenë kejtë më ndryshë, si një familjarë, dhe mund mas 6 muje ka qenë shumë më mirë, gjithë më mirë. Je stabilizu, ma në shpirti rehat, kur e ke dashurin ofër, që të shka funksionon më ndryshe. Por, së fund me, para shkputjes komplet të ndës me futbolin, ani pse gëgja vite karierë, por ndërshta nuk e di, e ke mendu, sepse besoj gjithë futbolistët e din që edhe është në fakt një prej profesioneve që më spoku tja pëtë mundësi që ta ushtrosh, edhe kjo për mësë me i mendu lëndimet e mundshme që mund të dvinë gjatë rrugë, sepse fatkecisht koha dhe emrat të cilët e kam përfundu, janë detyru me përfundu karierën shumë a herë, që besoj ti e keni farë gushlimit e kjo pjesa që të pak të nga ona e moshës, ke qenë korekt prezent në futbol? Thash, përveç Suedi që kam posë disa lëndime, nuk jam njif njëherë që kam posë lëndime, përshkak se gjithmonë jam mundu mu pregadit ma shumë se pashtetarë, gjithmonë kam stërvit diçka ma ekstra. Edhe pozicionim që kam lujtë si mbrejtë si majtë, për ata që din që arë futboli, kërkon shumë energji, kërkon njerë zakonisht t'jesh mirë fizikisht, mos t'kesh probleme me lëndime, kështu që derin këtë periudë nuk kam posë lëndime asë njëherë me thamë, por që të lëndimet janë prezentet e futbolistat, nuk e bashkur nuk e prej dë vjenë. Edhe viti funit ka qenë për mu, në bas 25 video, 27 video karierë, ka qenë vërtet pak e dhimshëm përshkak se kam përfundu karierën në njërën matë keqë, si me thamë, përshkak të lëndimit. Nuk kam mujtë me ndimu klubit që isha në lapë vitin e funit, jam lëndu njau para se me fillu kampionati, jam lëndimi majeron të futbolistat që është këputja ligamentëve, mirë po jam këthin ko rekorde, kam këput ligamentet mrapa, se është para dhe mrapa. Unë i kam këput mrapa që në është një mi rast dhe është një rast. është jashtë zakonisht e rallë lëndimi jam që ka qenë, edhe jam këthin ko rekorde, jam këthin 6 muje, 15 jam hinë fush. Po kur jam hinë fush e kam po vetën që nuk jam aj leci që kam qenë maherët. Edhe jam unu prapë muri këthy, edhe kam thonë vetës ma mirë pëllohon në sportin, se sa më mlonë sportin mu, edhe prandaj është mirë një kohë që me lonë vetë sportin, përshkak se shofim sot për shambull fenomenin ose yllin e botëror Cristiano Ronaldën. Vërtet, karriera Ronaldës është bombastike, maçineri e gola, por vjen një kohë që ti nuk dërën drime, nuk dërën zavendësime, nuk i dërën do gjona, përshkak se me ndonë akoma që i mundësh, kurse treneri me ndonë ndryshe, është keqë si futbolist me mendu ndryshe si treneri. Moment që me ndonë si kunder trenerit, ose diçka ma shumë si trenerit, atëherë le sportin. Edhe në këtë pik, e kam menu, e kam analizu shumë,
Edhe pse shumë njerëz më kanë thonë edhe më thonë edhe sot që kem ujt me lule 2 vite në Kosovë pa problem. Me konstruktin, me peshën që kam që asnjëherë nuk shtoj peshë, por e kam menduar që më mirë me lën vetë sportin se sa sporti më lën mua. Ka qenë pak i dhimbshëm, por prap jam krenor për ato që kam arritur në sport. Dhe duhet jesh, sepse e thash, të pak të një farloj ngushlimi, është që nga ona e moshës, nuk është që fatmirësisht nuk je 22 vjeçar, dhe të mune hu pa krejt karjera, në? Kjo është e mira, dhe shumë njerëz më ka thonë, hajtë se nuk është bëjt gjosë, se është funi karjeres, edhe ashtu ke mujt me luë dhe një vetë. Edhe kjo pak më ka ngushlu, për ndryshe, e pa ta morë shumë rënë, por që këto gjona ndodhin. E le lapin kohën ma të keqe, ma ju të pavarshme. Vazhdojnë, lapin vazhdojnë edhe pa mu, gjdo klub vazhdojnë edhe pa mu. E vërtet. Okej, ta shdu me të pyt pak për bashk udhëtarën të ndët jetës, me cilën keni kriju edhe familje, jeni prind të fëmijëve të mrekullueshëm, të cilët tashmë janë rritë dhe i kanë se cili ato ëndrat dhe qefet e veta. Por, të kthehem pak krejt në kohë, rrugtimi yt në sport, atë ka lidhë që të takosh, atë ka taku rruga e sportit me bashortën sot, apo qysh ka ndodhë? Jo, së më ka taku me sport, më ka taku me shkollë, imi taku sa kemi qenë shkollë, por që sporti nga njëherë nga ka nda, si me thonë, unë e kam luit jashtë, aja ka qenë në Kosovë, shu që ka qenë një farë periullë. Nda në kuptimin veç fizik të distancës, ha? Fizik, po distancës, distancës, po flasë distancës për shkak se jo gjithë mund kanë qenë ofërsoj. Kuptaj, por nga njëherë dhe qiftet kanë kriza për shkak të lidhjes shumë distancë? Se kemi pasat probleme, dhe thonë drejten për shkak se kur ka donsht, ka orme në vizitu, ka nejte, unë kështë që nuk e kemi posat problem, por që ka qenë një farë lëjt për krasë edhe ajo e imja, dhe më thonë, në këtë rrugtimin tem, nuk është që mervesh edhe ajo edhe sëtë në futbol. Ata tishtë amet mi të kuptën nga për të sajë atë. Nuk mervesh të në futbol, por e di që më thotë që kur të fitoj e di që i morëm 3 pi, kur të hupëm, e di që i pi, kur të barazëm 3 pi, ka që dim, ma shumë dim. Që shveliri do në dhe pak nuk e kemi për mu. Sështë nuk i pelqen shumë, nuk është që i ka pelqy futboli. Ka profesion në qërë përcine? Po, është ekonomiste, punën, për ndryshë e kam 3 fmi, qikën e kam 12, djallin 10, e kam edhe një atë vogël që nuk e ndrej me kur gjëheq. Një bebi, së gori, a? 4 vje që është, kështë që ato kam sugaritën. Okej, dhe të kjo pjesa e fmive, më tha që djali tashmë veç e ka marë pak një rrugë asë në gjysta asoj që ka ti ke kalu, po me ndonë që do tjetë, sepse besoj që së cili prejnë ndonë që fmiju me bu maj mirë se prindi, pra ndaj s'po theme ndonë që do tjetë një liridon, po do t'a kaloj edhe babin. Presoj që tjetë maj mirë se une, por une me thonë drejten nuk është shimoj men me përjashtim dy futbolista u botëror që i kanë fmin futbolista. është një diçka që nuk ndodhë në futbol, edhe pse unë kam qenë futbolist, me qena i pa tjetër, nuk bëhat kështu. Unë i thëmë edhe sëtë, për krojnë ta me konë gjithë aspekt, nuk kam e pos guri pa leviz, por me që u dikun me lujt, apo këtën, përshkak se e di se si funkcionon, por unë jam këtë që se unë e qëja i mrena vija, unë nuk mundet më shfoqe, se nuk mundet me lujt mirë. Ato që ja mësëj si me qeni profesionist, si me ushqy, cilat gjona e bojnë një sportist, për shemëll një sportist, ushqimi, pushimi, edhe stërvitja jenë baza kryesore për një futbolist, pastaj talenti këto, edhe mësohen edhe vjen me punë në diçka. Por asë njerë nuk kam e shty me gjithdo kosht. Me gjithdo kosht nuk kam e shty. Shpresoj që dë bëhet një futbolist i mirë, përshkak se i kam thonë, mbi emrin tënë, ndërtoj e vetë. Unë e kam ndërtu emrin temë dhe mbi emrin temë vetë me punë. Kështu që unë nuk mujtë të ndërtoj. A i do një preferinsat e njëta në futbol, të ekipeve, të ligave, të cilat i përcjene? Unë jam e Barcelonën. Një kohë ka qenë, këtu pak kam, është vrejt dora jam, një kohë ka qenë me Realin, kundra me, dhe jam detyru pak me këthy ka... Pse, liridon se ke lunë të firë me e marë, ka Barcelona. Shpesh kër e pytin shok të mine për kafe, dikon me kën je, më këshyru njerë mirë edhe fletë, tëtë me Barcelona. Kështë që këtu pak e kam... Balojnë ati të janë me Real për i reka. Jo, nuk e nuk besoj, por e di që ka, që me thonë, ka një lej karakterit tem në aspektin e ato që kam posë në fush, dunë fort, dunë ashpër, aqiri, që aqiri vogër, është, unë befasën ka njerë me ato, kështë që edhe të trenerir, ku është duke shku të shkolla që është duke kry, jam i knoqër me ato që a i mësën, është të ri të shofin.
Okay. Ndërsa e dim edhe besoj që edhe në këtë moshë që është djali, keni arrit me i tregu pak disa trika të jetës e sportistit, që nuk vlejmë vetëm për futbolin, për në përgjësi. Thuhet që jeta e sportistit duhet jetë vetëm sport, në kuptimin që duhet lënë ana shumë gjona, sa i përket anës qefit, se pjesën e shkollimit, pa tjetër që nuk e diskutojmë. Ndërsa këtu besoj a ke tregu që nuk ka me dalë me shok, nuk ka konsumim të alkoholi, duanit jo e jo. Pa tjetër, kjo është edhe ajo lënda që unë e dhanë në shkollë, për shkak se dikush mund me thonë edukatë fizike. Është edukata fizike, po unë e kam sporti dhe shëndeti. Dhe mund që duhet spari kryesori atë tjetë shëndeti, pas ta janë do gjona tjera për të bo sportist. Jo gjithë kush bo sportist, sepse kur jashtë është shi, borë, njerëzit stërvisin, lujnë. Se farloj, kur mrena, për shembull, tim nga mrena je ngrohesh nxehtë, njerëz lujnë, jo gjithë kush mundet me lujtë sport, pra. Ose e kundërta, është shumë vapë, ti je mrena freskët, njerëz lujnë futbol. Gjithë kush nuk mundet me bo futboler, kështu që janë do regla, janë do gjona, por kryesoria është që ajo që tha ti, disiplina e karakterizon një sportist mirë, duhet kesh shumë disiplinë. Ke pasi ndonjë periudhë tondën, sepse edhe moshën e adoleshencës, moshën e pjekurisë, si moshën nga një herë, t'joshin disa, janë të momentit si faza në adoleshencë? Nuk është që kam abuzu shumë me jetën e natës, me tonë drejtë, nuk e kam pas shumë për qef jetën e natës, dhe kem kam mojtë. A ndodhë në botë si kur në Prishtinë që ishe kaqë shumë sportistat një duke bo jetë natës? Jo, nuk ndohë. Unë e përshamë në Kalmar. A pajtohesh me mu, se dyqesh më duke që... Po, jo, pajtohë me ty plëtsisht. Në Suedi, ku kam qenë, ka posë periudës që kam qenë i lëndumë, edhe kam dalë, nështë në diskotekë, ose dikun në përpobë, edhe asë njerës që kam po futbolista që i njefësha, që i ishën me mu, duke dalë. Përshkak se vërtet janë shumë profesionista, nuk diskotohë që njëherë duhet me dalë, sepse përshamë ta keshë ndeshën shtunën, përfundon në orën 8-9 mbrëmje, një dush, veshësh, del, sepse nesër e ke pushim. Por jo me abuzu shumë, përshkak se gjitha lëndimet, gjitha problemet vinë pikrish prej jetës natës, prej pijeve alkoholike, sepse ti nuk mundesh edhe me pi, edhe me luftë futbol. Nuk e, ose me nejtë të natën zhjutë edhe me luftë futbol, është e papranush në futbol. Kështu që nuk kam abuzu në këtë aspekt me jetën e natës, edhe prandaj kam arrit me luftë është 25 vite e sportë. Që shenë raportet e Liridonit me futbolistët e tjerë, që ofte gjenëratave që tashme veç janë pensionu prej futbolit, apo edhe atyre që janë aktiv? Edhe a ka me dikë që ke pas në i hatërmbetje për shka që të lojës edhe nuk flet asod? Nuk flet, muj me thonë që kam njo, po e di që edhe më dënë edhe du. Edhe pse nuk flet në një tjetërën, a? Kush në qenë kaj? Është një lejtarë që kemi lujtë të drita, kam posë shokën matë mirë, Bojar Shabonin. Edhe në fund të dritë, 6 mujtë e funit, nuk kemi folë për diçka shumë palidhje, sepse aje ka posë karakterin vërtet të forë të mirë që e admiroj për karakterin. Me pas dit me thire dhe Bojarin sot, edhe unë e kam posë karakterin. Se veç kash pas kam betë, nuk është që qika. Edhe unë e kam posë karakterin e tirë, mirë po... Tash, aje jetë në Ferizaj, unë në Prishtin, edhe shokt, kam edhe shokt tjerë në Ferizaj, kështu që kur shkruj ka njerë me ta, ata ma qojnë video se e din, ma qojnë video Bojarin, edhe di që gjithë mund... O, për që të Ferizaj, e Liridon. Gjithë mund në përshëndet edhe e përshëndet nga ljarë, por nuk është që e kemi atë raportin, po e di që një ditë dhe t'jemi prapë. Shok, nuk është që kam posë atër mbetje me tjertë, kam posë absolutikisht nga cmime ose si me thonë, për punë të rezultatët mira, ka posë futbolisti që i kam bërtit unë e vetë futbolisti, që nështë është leju nga unë e trenerit që unë mi bërtit, por për të mirën e rezultatit, i kam bërtit që i këfjellu se nuk shkojnë gjona shtu. Kurse të këta të rritë, këta e din, të flamurtori për shambull, 18 vjeqarë, 19 vjeqarë që i stërvisi, e din, se pëse më kam po duke lujtë futbol. Edhe në momenti që jam shku ato e din, kërkeset e mija e din, ato në qka duhune, kështu që këtë aspekt më kam përgjith gjerë zakonisht mire dhe jam i lumëtër që jam pjesë e flamurtarit për shumë arsye. Para është që marë eksperiencë, e dyta është që kjo është profesioni që di me bo dhe me këto dhe të mirëm. Nuk është që dhe të bohëm në ekonomistë ose në arkitekt, pra me futbol dhe të mirëm. Okej, unë e di që prej pozicionit tani ku ndodhesh në flamurtar, është pak pytjet
përgjigjen e së cilës nuk e di sa mundër sinqerisht me e dhonë, po prapë unë po e bëj, se kështu po të karakterizoj si natyre sinqert. Cilin prej ekipeve kosovare kështë pas qef me udhëheq në Super? Në Tardhme. Po, në Tardhme. Tash i klubet më të moja në Kosovë dijen. Prishtina, Drita, si me thonë, Balkoni, këto janë klubet, Lapi, Hindërta, Trepqa, Vllaznimi, Gjakovës, edhe pse është ligë të parë, Liria, Prizrenit. Në futbol nuk e dihet asnjëherë. I futbolli është i paparashikueshëm. Nesër thonë nuk më s'besoj që shkoj fut trener atje, por nuk i dihet asnjëherë. Nuk e kam menu këtë farë pyetje, por e di që në dritë kam kalu periudhën më të mirë, edhe e di që ata njerëz, sidomos tifozat, njerëz të dritës më ndojnë njerëz zakonisht shumë, kam respekt veçantë për ta dhe kanë për mua, kështu që nuk e menoj asnjëherë me përfundu karrierën si trener ose me qenë trener gjatë, dikone mos me qenë ndri. Gjithmonë e menoj me qenë njëherë dhe mon pjesë e këti klubi, përshka se kam pas jarë zakonisht vitet të mira, por edhe të Prishtina, sepse jam Prishtin, nuk i dihet asë njëherë. Une ju kam thonë dhe futbolista të mi që i kam, por edhe vetës, ju në moment që menoni që do të luni, që luni veç në Kosovë, unë menoj të lenë sportin që satë, që është trenerë, si kam mund që. Sot lene futbolin se ju menoni vetëm Kosovë me lu futbol. Pra gjithë mund du të me pas një synim shumë ma largë, edhe unë menoj. Në rrasë se menoj me qenë vesë trener në Kosovë, në isha mirë me diska tjetër, isha gro shkollës, edhe po gjithë mund, si shkam pas synim, sepse kam njës karjerën, duhet më këthi dhe njerë në Barilev, edhe kam përfundu në Suedi. Pra edhe si trener e kam njës në Flamurtar, por asë njerë nuk i dihet. Nështë a një rikëtem në Suedi, ku i dihet? Nuk i dihet asë njerë. Êshtë e mundshme. Okej, lirë do një minutat e fundit, unë nuk para pëlqej kështu për me diskutu për gjona apo tema pa qenë dy palë të prezent, mirë po edhe nga ona janë profesionale nuk më lejon që me të lonë me ikë pa diskutu një prej temave të përfolura kove të fundit, shohem edhe në përtituj për talesh, kemi po edhe vedon e nëzeru prej kolegve ta në emisionin ku keni qenë, ju keni bu një padi ndaj zona vdejot, kemi po të gjithë nuk shado shumë i hy, elaborime, që ka ndodhë të ka ndodhë, po me më tregu qëka ishte momenti që te undive i ofendum apo i kërcnum sa për të bu një padi? Jo, i kërcnum jo, sepse pas se kam kërcnu, asun se kam kërcnu. Thjesht i kam të thonë që mas emisionit të regoj qa ka qenë gjesti i ka një gjokë, sepse vërtet është banale me ja të regu live se qa ka qenë gjesti, sepse më thejke, unë i thash, mësu ka për gjesti, ka për mesajë, atër cili është mesajë, po mesajën sun të thëmë se është live, sepse edhe unë jam një lej pedagog, i mësoj do fëmi edhe njesër më thojnë shkollë, trenerë si komunëci ose arsimtarë si komunëci me thonë atë fjollë live. Që që ajo ka qenë që a ka ndosh me i thonë mrapa emisioni të regaj. Kurse ajo nuk është që më kanë kërcnu, pa ajo më ka fyjë arë zakonisht rëndë duke më thonë që ti nuk dalën asë një gjohë nga lejtari me numri 9 i sërbëve. Pra si me qenë një sërbëne. E kam thonë që unë kam gjakë shqiptari si komunëci të thushë të kitë lafë. Edhe për këto unë e kam pa ditë për shkak se vërtet është një diçka, edhe në qovë se ishë që me mra ose me mgju me diçka, absolutikisht nuk isha mirë me këtë punë. E ke përjetu rëndë? Po e kam përjetu me këtë rëndë, sepse ne e dim të kalume që kemi pas me atë pjesë, kështu që nuk e di se si ka mundësi një person shqiptarë që i thot veti edhe të thot ti nuk dalën asë një gjallë prej atymi, që është tjera e parë që kam dhjithu. Vëtëm padia më shumë ka të bëjmë e pjesën e... Ja, vetëm kjo ka qenë padia. Fyrje, mënyra më të keqe, përshka që... Që mund të konsideruat si dëmë temi mashi, edhe... Kam di vete njërë zakonisht keqë, edhe normalisht që më është doshë një aboni padi, e di që si shkojnë procedurat paka shumë... Keni komuniku pas ati programi? Jo, me ata jo. Si kanë qenë gjakrat pas e janë fi kamerat në transmitim për shikuesit që... Kanë qenë gjakrat... Prap kemi vazhdu një ma abet, por që prap kam vazhdu me thonë që të kesh tërpë, sepse nuk ta kënë ty me hyjë kësaj punë, me thonë ashtu nuk e di ka e në zërë të atë fjallë, por aja kështë e mendimin e vetë prap për ato që graniti ka bo gabim, ose ju që përkrah një gjistë në granitit është gabim. Unë i kam thonë që në qëse dhe kështë e bo kundra një komptarës tjetër, Francës, Gjermanisë, për shemë, Portugalisë, atërë në vërtet është veprimi keqë, po e ka bo kundra një Serbisë që për gjatë 90 minuta kësha mu ndalë edhe një minut pa këtu, sepse kam shokës shumë Suedi edhe më kanë dërgu shumë video. Gazeta me e modë suedeze ka qenë e ka po ndeshen. 2 orë para ndeshes, 2 orë mas ndeshes ka qenë stadion. Jënë dë gazetonë suedi që detajet i kopin. Nuk ta mërmenja, gjdo gjohë e këshin kopë që kanë bo pjesa e Serbis,
stafit, njerëzve duke e shoh granitin, duke u mirë me to. Gjithmonë ka gjithë kohës ka qenë presion i vërtet nga unë aty me për gjakun. Në një moment kur ti je kapiten e keni mision me arrit një rezultat kundra një ekipe që gjithmonë na ka kundra një shteti që gjithmonë na ka persekutuar, na ka shoh, na ka vrarë, na ka bërë çmos, e keni mision edhe ja arrin atë mision e fiton ekipa jote. Një gjest i vogël. Mirë, po të kishe një kërkim falje prej anës Zonjës Avdiju, a do të tërheqë pati? Në padi, më sa di avokati më ka thënë që janë është një kohë dhe ditë që ose dela me kërku falje publike, atëherë ja e kom padin, por ndryshe e padia vërtet. Qysh jemi me kohën dhe sa ditë kanë bërë? Apo janë kalu? Një ditë e ditë. E pret këtë? Pa, nuk e di. Nga unë asoj nuk e pres. Okej. Mirë, e të thash që do doja shumë që përshembull, do pranoje përshembull një përballje publike edhe një herë në një televizion? Me ta? Po. Po ja, s'kam, nuk, une jo, s'kam arsye pse. Ta premtoj që këtu që në atë emision që do tjetë ajo, unë nuk do të shkaj. Oke, mirë, anë është sajtë të fundit të cilën e bëra për hirtë publikut edhe kondit për cilën jam ullë, që kur të diskutuat i shka duhet a themi të vërtitën edhe të rësë ashtu si shështu, që ti e pote rostin që të thush prej anës tënde, normalisht dhe të kenë hapsirë gjithë të thojnë anën e vetë, sepse unë prej kondit që jam duhet me i marë mëndimet e cilve. Pjesa tjetër ke shumë knatësi me diskutu edhe me mësu për ty rukëtimin tënde, di që kemi luanë shumë gjona dhe sigurisht momente që ndështë ta kanë qenë edhe të bukra dhe sfiduse në karierën tënde, për përlojmë në emision tjetër, sepse besoj të ashtut jeftesat kemi ju përgjishë. Dheruna, unë përndërej shumë edhe të kërkej falje për një jeftes që ma ke bo thashe dhe maherët, por që gjona si ndodhën, kështu që me knaci do të pranej edhe jeftesat tjera. Faleminderit dhe një. Faleminderit, knaci, ishim e Liridon Lecin, unë juve për ju lënë në shështëri të blogut të marketingut edhe këthebe me mësafirë të tjerë.